Po ashtu kanë efekte edhe pozitive, televizorët kanë edhe efekte pozitive dhe negative. Nuk do të thotë që gjithmonë jo negativet, por ne duhet t'ja bëjmë dije çka është negative, çka është pozitive. Atëherë, unë mendoj që duhet me pas edhe emisione më shumë edukative. A është bora e gazetarisë në këtë rast me eduku fëmijët? Ja, nuk ka bora, por... Sepse shpesh drejtohet... Ja, jo. Krejt bora edhe qytetarëve drejtohet emisioneve. Ja, bora nuk ka... Fal, ka shumë emisione ndryshme, jo vetëm në Klan Kosova, por edhe në gjitha televizionet dhe portalet, madje edhe në TikTok, edhe në YouTube, por që nuk shikohen, nuk i interesojnë as prindet, nuk i interesojnë madje as fëmijët. Për këtë arsye, fillimisht duhet prindrit të mu edukojnë. E gazetarisë. Jo, nuk është bora. Ama unë mendoj që fillimisht prindrit duhet të kenë edukimin që ta shikojnë një emision edukativ, se shumica për prindve nuk janë të gatshëm ta këshillojnë një fëmijë. Jo, mendoj që gazetarët janë edhe modele për shoqërinë, sepse përmes gazetarisë si dritare, shoqënia pajiset me një model se çfarë ngjyre do me marrë shoqënia. Dhe në këtë rast, ne e di që shumë shpesh modele që sot i prezanton gazetaria janë edhe për të ardhur keq. Sepse ka, domethënë, e vërtetë është ajo. Ka prezantim të individëve edhe të bisedave edhe të organizimeve të cilat nuk prezantojnë shumë vlera, po ajo që ka dashur tani më thonë është që ka edhe vlera që në fakt ka edhe shumë vlera, edhe mendoj që edhe më tërheqse. Kjo do të më shfrytëzu, sepse deri në vitet 90-ta televizioni ka shërbyer si një lloj dritore e modeleve vlerore shoqërie, domethënë ku njerëz të ngritur, njerëz shkolluar, njerëz akademik, njerëz të artit, të letërsisë, etj. Etj. Kanë prezantuar media. Masa ne ju shkthy në njerëz ordinerë edhe cilët nuk kanë ndonjë vlerë shtume. Ajo çka po ndonjë realitet, sepse ju çdo herë mund të flasim bukur, mirë, ju çdo herë paraqesim një histori të mirë kur e dim që mbrapa asaj historie është një hapësirë me përllog mbeturina. Shkurt për miro, sot janë atë. Duhet me paraqit një gjendje më reale, jo, sepse nëse kishim paraqit një gjendje surreale, atëherë zot s'kishim pas nevojë. Kjo për shkak mendoj pak shkak se edhe vet populli po lyp çasi lloj të gazetarisë shumë shpesh. Po, mirë po dikush tjetër mund të ndikohet. Po, varësisht prej personalitetit. Na e dim që sot qëllimet janë me kriju polarizim, me kriju ndoshta ndonjë budallallëk brenda një momenti. Edhe ato po janë atraktive për masa sepse kjo far prezantimi i gjatë i dishëm nuk po shumë atraktiv. Ajo çka doshta me thon, edhe kjo është natyrisht edhe po ka interes reciprok sepse për rriçi kushmërinë e mediave. Unë çka mendoj është që TikTok-u e ka dhe opcioni që të raportohen videot, pa ajo që ka dallim prej rrjeteve tjera sociale, si kurse Facebook-u, është që ato videot cilat ju dalin që aty në fëmijëve, që ato farë lojna nuk në dalin neve. E Facebook-u është që automatikisht, për shembull ti raporton dikush tjetër, edhe nuk ka ndonjë kufizim për një moshë caktume që mund dalin për shembull këto lojra të një moshë edhe të një kategorie së mund me dalë të një tjetër. E ajo pse po dështon është që edhe nuk bëhet raportim, se shumica aty në që e shohin një pikërisht aty në moshave, cilat mund më kon objekte të qësoj loje të qytyre lojrave të rrezikshme. Po. Për një gjatë që po pajtohem me gjithë, po besoj është që fëmijët janë viktime gjithë kësaj. Por një gjatë për cilën pra nuk po vrej që po pajtohem me është çështja e prindërve. Po e përmend kolegut që neve nuk po na shfaqen çka po i shfaqen fëmijëve. Po realisht algoritmi nuk e merr për bazë vetëm pajisjen që e përdor fëmiu, po e merr për bazë edhe lokacionin për cilës ai është duke këshyrë për mbajtjen. Qasin për cilës se ka vajlesë, më thotë, ku cilën na kemi qasje në shtëpi do të gjithë familja. Pra, krejt çka këshyrë e gjithë familja është një lloj baze për algoritmin se çka më ju servu atyre pajisjeve që janë të lidhur me atë internet ose atë lokacion që e ka. Pra, e kemi dozën e fajt edhe ne si antarë të tjertë familje, ose si prind, ose si qka do që kemi kontakt pra me femije në këtë rast. Një gjatë tjetër që deshta me thonë, për para se me kundështu këtë idenë që më mbyllë platforma TikTok-ut, është që masa do të me qenë ma të repta edhe prianës të institucionëve. Përshka që ka pas raste kur publikimet që i kanë bëve prindrit të femijeve të tyre qovë duke valzu, ose duke bëndë një shaka, ose duke bëndë diçka që është personale për ta dhe 5 ditë dëmen që mund të aketë në tarmen, ajo pastaj është përdor nga TikTok ose në platforma tjera nga përdoruesit si form atraktive ose si form për me utalë ose me përqesh ato. Në këto rast në mendoj që institucionet duhet me kanë pak ma rigoroza dhe me marë veprime ma të shpeshta.
Për shembull, një rast konkret ka qenë që është bërë shumë trend një video e një nanës të folë me një fëmijë për balonat, kusht i ka fryj balonat. Ajo ka qenë për shkak se një